Prokuroria ka mbyllur hetimet ndaj kryetarit të zgjedhur në Bashkinë e Himarës Fredi Belerin. Tashmë dosja është dorëzuar në gjykat ku do të nisë dhe përballja e palëve. Prokuroria kërkon dënimin e tij me burg nën akuzën e korrupsionit aktiv në zgjedhjet e 14 majit. Nëse ai do të shpallet fajtor, rrezikon nga 6 muaj deri në 2 vite burgim. Një vetim i tillë do të bënte që të humbiste dhe mandatin për të cilin nuk ka bërë ende betimin, si dhe shpalljen e zgjedhjeve të reja në këtë bashki. Të njëjtën mas dënimi, SPA kërkon dhe ndaj shoqëruesit të tij Pandeli Kokaveshi. Në materialin e publikuar prej prokurorisë thuhet se gjithçka mbështetet nga përgjimet me audio dhe video, këshyrjet e telefonave, aktet e ekspertimit kompjuterik dhe nga deklarimet e personave që kanë dieni për veprën. Më tej thuhet se Beleri ka ofruar shtetasit Arsen Rama shumat monetare prej 50 euro për çdo person që do të gjente vota për ta votuar si kandidat për kryetar të bashkisë Himar. Ndërsa vetë shtetasit Rama i ka premtuar si shpërblim dhe shumën prej 300 eurosh, pagesën sipas dosjes hetimore e ka bërë Pandeli Kokaveshi, që i ka dhënë Arsen Ramës 8 kartë monedha të prerjes 5000 lekësh për 8 persona. Deri më tani në Himar ka nisur të funksionojë vetëm Këshilli Bashkiak. Beleri, i cili ndodhet në arrest me burg, ka humbur betejën për hetim në gjendje të lirë deri në shkallën e lartë, ndërsa dhe Greqia ka ushtruar presion për ta lënë atë të lirë.